Dajsinani provou veste. No Duron, Dajsinani. A risco do esquadrão tinha de gol e sigo tesma. Marco. Provou mete mais um Marco. Chora mais. Ele é guincho. Dajsinani. Rubiné vai gotar! Preta e Sinani! Preta e Sinani! Zemban dá vantagem na Cin! E o Tom Crown! Seferin, Lima I apru në pas Ismail Gjeci. Çfarë pret Dajsinani? Shpëtimtar në çastin e fundit numri 90. Këtë të me Ismail Nukur dhe vizja Asani. Qfarë ka pritu Dajsinani? Sekona të kujshë në fundit akimin. Ndërkohë që do të tërë këpëruar Skuka, Skuka me të majtën, Dajsinani, qëfar pret? Fëtët ka qëndra, ka triu më prokrokotinje, ka triu amazona, koma më duhet të qënë zonë tjetër, Hasani, Dajsinani, konfirmohet edhe njerë, se shi nga portierët më të mirë, ishte Ademi a i që provoj. Presan Malja, ne kontrolohet nga pire, kapsirë Malja, provohet vetë goditje, Dajsinani. Arrin të agushtoj tonë për të quar në godinje ka këndi. Niset, Magani godinja, Dajsinani i thot jo. Fantas. Avaqo për para Kuksi, avaqo me topi, Shqiprim Taipi, godin nga distanca, Dajsinani. Një super pritje në të goditje të Shqiprim Taipi. Pas këtë deltot, pas të trojnë, kombinimi me Alan, kjo goditje, fluturon aty, Dajsinani. Në malotës e afrot zonës, se feri tome për Totre, në brita zonë, Totre, shmange një pje, Totre! Jasht e i top për meritë, Mario, Dajsinani, po që fanë aksion. Në grubit, një në zonës, përbën Sandu, do të mështetime me fatë, Sandu, Dajsinani, po të mrekune, e luar fotën e papre, thank you.
Lora në mbi pozicion, Lejtia me topin zëtërim, shtonë të shmë Lora në goditja, shfar pritje, me duarën e djathë nga Mario Dajsinani. Sotre, vetë të një djathë, të shetë një të simi ti, dhe më të shmë e brim spektakular! Gjumësi, bora, reakimi, gjithashtu, fantastika me bërgjës e qimë.